Macedonia. Po krijohet një balancë edhe. Një shqiptar është sa gjysma e Amerikës, dy shqiptar po një kali. Realisht po, domethënë na kjo është një dimension tjetër. Jo, shumë interesant, shumë definitivisht se individ na, po ja nisëm me lut zhal. Individualisht na fitojmë gjithë. Ping pong, mi ja nisëm me lut na hupum. Se nuk e kem ndjesinë. Me ka dy ping pong apo? Po. Ndjesinë kem talent më shumë për zhal. Un për vetë virus kam pas shumë vështirë sepse vitin e 2000 kur jam transferuar, domethënë videoklipi im Viva dhe MTV, kështu që kam pas shumë vështirë të pranohem si këngëtar i Kosovës. Njëjtën kohë nëpër gazeta që kanë shkruajtur artikull për mua, njëjtën kohë kanë shkruajtur edhe për shqiptarët që kanë vjedh, kanë thyr banka, kanë bë çmas. Domethënë kam pas shumë vështirë që pranohem se na dim kemi art, që bëhem shqiptarë që kanë thyr banka, çfarë shqiptarët janë na individualisht, jena populli mai sukses shumë, definitivisht. Na kem njerëz shumë të njoftën në gjitha fushat. Ato ndodhin këtë botën, nuk kemi shqiptarë që e bëjnë atë punë. Mirë, ta zbuti pak muhabetin edhe të kthena, Roven, të flasim për neve, për shqiptarët, kudo ku janë ata. Se na nuk i dallojmë shqiptarët e Shqipnisë, shqiptarët e Kosovës. Ja. Na flasim Prishtinë, Tiranë, Shkup, Tetovë, Kosovë. Tashmë edhe me rrugën e re që o zot sa jam lumturuar kur kam ardhur përsëri, sepse vjet u ha, pashtu ndodhen disa probleme, u mbyll përsëri, edhe besoj që nuk do të ketë më. Un rrugës kur po vija me motrën time, pam shumë makina që po vinin nga Shqipëria, për thjesht edhe për një ekskursion. Kur grupe, grupe herën e parë në Kosovë. Herën e parë fare, në 2001-shin. 2001-shin. Edhe a ka qenë një Kosovë tjetër që e ke gjetur ka qenë një atmosferë e panjohur për mua. Kisha lexuar, kisha dëgjuar, po jo ajo kur e kam pritur njerëz që jetonin në mënyrë më të izoluar nga Shqipëria, po mendoj në Jugosllavi, në një Jugosllavi me një kulturë më slave, por kur kam ardhur kam gjetur shqiptar edhe më shqiptar se në Shqipëri. Ku është dhe dallimi sipas teje mes triut në Tiranë, Prishtinë, Shkup? Momentalisht asnjë ndryshim. Domethënë është një. Asnjë ndryshim sepse me zhvillimin e turizmit në Shqipëri, nuk kemi më asnjë ndryshim, komplet gjithë pjesa e diasporës, pjesa e Kosovës, pjesa e Maqedonisë po vijnë për të bërë pushimet në Shqipëri, apo ashtu Shqipëria po vjen në Kosovë, dhe tashmë e ndjej që jemi pjesë të një vendi shumë të madh, po fatkeqësisht që thjesht në mënyrë diplomatike na ndajnë, por kështu në mënyrë. Ku ndihesh ti më mirë? Unë ndihem njësoj mirë, unë ndihem shumë më mirë në Prishtinë, sepse gjithmonë faktikisht më presin se thon Rovena nga Tirana, mirë se na ke ardhur, më presin me një dashuri shumë të madhe. Kam një pyetje, kam një pyetje për juve dyjave. Ju dyja statusin e keni single. Apo. Edhe Prishtinën e doni më shumë se sa, jo, po ju presin mirë. A do të thonë kjo që a do të thonë kjo që keni më ardhur dhe më bën nuse të Prishtinës? Pse jo? Ndoshta dhe nuse Ferizaj, apo jo. Nuse Gjakove, apo nuse së Shtefan, po pse jo? E, për ty, Leonor? Ku e ka shkru i madhi zëtë? Ta, ma. Avni, a ka dalim shumë mes trinis shqiptare dhe saj evropiane? Ka dalime, po më varë në nivellet që na i shumë. Dalimi esencial, unë mendoj, midis trive të Kosovës dhe trive të perëndimit, nëse veç kushtimisht po i referohemi trive të Kosovës, është se trit në perëndim kanë më tepër mundësi. Ndërsa mundësit në Kosovë jo nëse trolla janë vrasëse. Prandaj ky është dallimi vetëm. Por nëse na ose do të mështruse siç kanë kemi pretendime me shtru këtë dallimin esencial, nëse ne dukemi më ndryshe, nëse ne jemi më pak taft, nëse ne folëm më pak gjuhë tuaja, unë mendoj që nuk ka asnjë dallim. Nëse ti dal në Prishtinë, unë mendoj që matë për skenar apo situata ku më parë në Amsterdam, që kishë mujtë me kualifiku një njëri i lirë një shtuaj. Për dalim prej neve, ju adoleshencën e keni kalu jashtë. Po. Edhe, a ka pas në e farë dalimin mes adoleshencëve tash? Unë deshta me thonë edhe për, si e tha, Avniu. Avniu. Dhe me thonë, adoleshenca e Zvicrës, me krahasim të Kosovës është në ekstrem. Janë shumë të pavarur. Po, janë shumë të pavarur. Një fëmijë që ka 6 vite ka një celular, e për cilë, dhe më thënë, 8 mëngjesit dhe deri në
5 mbrëmje nuk e shë fëmijën tënd. Po veç unë të siguroj që nuk ka 12 vjeçar, 13 vjeçar zviceran që dalin në pub ku konsumohet alkool, ku konsumohet. Unë të garantoj se nuk i lën garda sigurimit e derës. Po, ka sigurim. Na fatkeqësisht te na shumica e pubeve që frekuentohen natën janë nën moshën 17. Nën moshën. Kjo është rrezik permanent. Jo gjithmonë. Sepse nuk ka siguri. Jo gjithmonë, po flas në shumicë. Nëse jo gjithmonë, shumica po. Veç mund të them edhe në Gjermani dhe në Zvicër mirën edhe me alkool, edhe me drogë, që kurkush nuk mund të ketë me kontrollu. Besoj që kanë ata problemet e veta, domethënë sikur në Kosovë. Se është puna këtë biznesit e parë, që është me fitu parën. Dhe haron disa gjëra. Roven, ti ai shoqëzuar më shumë. Mbaroj atë videoklip. Vazhdon për ty të thash që sa ke përfundu. Klipin. Tash masati çka atash do të më pritë rezultatet. Un kam një projekt tjetër, të cilin e kam ndruar këtë rrymën e muzikës. Sapo kam përfunduar, kam nënshkruar një kontratë me produksionin botror Sony BMG. Ka përfunduar një këngë në gjuhën angleze. Është në rrymën electro house komercial. Pritet të bëhet edhe videoklipi. Të gjitha drejtat i kanë ata. Domethënë për fatkeqësisht nuk muj me prunë Kosova për Shqipëri qatë videoprojekt, vetëm në shtanë konga, edhe presë prej asaj, nëse kam fatin si kur ata dy këngët e tjera, kështu që delë diçka mirë për mu. Do dalje, pse jo. Ti që jetu i bo momentalisht? Momentalisht jam duke përgatit videoklipin tim të ri, është një duet që e kam kënduar me motrën tim. Po më janis me punu në fort e mi të vetë. Valton, a është që kjo thrym në krejt skenën e muzikës? A gjuhën me brylla që shtu gjitha? Unë mendoj kështu që, si që tha Rovena, sidomos ne këngëtarët kemi gjelozi. Për mua ekzistojnë dy gjelozi. Një gjelozi e bardhë dhe një gjelozi e zezë. Ajo është ambicia mirë për të zezë është ma e keqa, po e bardhëja nuk prish pun diçka. Avni, në fushën...